Gjykata e posaçme ka nisur shqyrtimin e kërkesës së SPAK në seancën paraprake lidhur me të pandehurit prinç senatorin Elbasanit, ish ministrin e mjedisit Lefter Koka dhe ish sekretarin e përgjithshëm të Ministrisë së Mjedisit Alqi Blakon. Lefter Koka dhe Alqi Blako kanë kërkuar gjykim të shkurtuar nëpërmjet avokatëve të tyre. Dy ish funksionarë të lartë të akuzuar për korrupsion e shpërdorim detyre kërkuan që gjykimi të vazhdojë me faktet e mbledhura deri tani. Gjithashtu edhe të pandehurit të tjerë kanë paraqitur të njëjtën kërkesë përpara GKK-s, e vetme që ka kërkuar të gjykohet me gjykim të zakonshëm është Etleva Kondi. Me këto kërkesa, nëse togat e zeza të gjykatës së posaçme kalojnë dosjen për gjykim dhe do të vendoset pranimi i tyre, në përfundim të gjykimit të pandehurit do të përfitojnë uljen e dënimit me 1/3 nëse ata shpallen fajtor. Gjatë seancës së kësaj të martë u dëgjuan palët, ndërsa vendimi nëse çështja do të kalojë apo jo për gjykim do të mbahet me 21 shkurt.